Për këtu në lojë, po them. Ajo që të Që të do e kështë gjere? Si bo. Kjo është shumë i vendosur, apo jo? Nuk ka puna i vendosur zemra, po. E kam përjetu keq atë jetë. Ke përjetu keq? Mhm. Një dhe e dyta, e kam pa që do me lujt. Luj, Allah. Pse ti s'do me lujt ti? Unë? Po. Luj, nuk luj me kështu gjanash, viti. Më kupton. Ti lu me një fjalë gabuar, një fjalë të gabuar të këtu. Aty bë bujti. Hm? Zemra do të me lujt tjera mënyra. Si do që. Ju çunat jeni shumë çuditshëm. Jo, jo, s'jena aspak çuditshëm. Për zotin jeni shumë çuditshëm. Qa ka këto çudite unë? Jeni të frikshëm. S'është e vërtet. Shumë e vërtet. Po nuk do zgjatem më shumë. Ju gocat jeni më të rrezikshme. Nuk do zgjatem më shumë. Sepse ju keni diçka, Se jo nuk të jemi gjitha. te kafe lagjes, dhe s'do zgjatem më shumë. Danja, shiko. Ju keni diçka. Që doni me bë ca gjana, pastaj bëni viktimën. Jo të gjitha. Ca gjana s'duhet bëhen edhe pik, në asnjë lloj mënyre, për asnjë lloj çmimi, për asnjë lloj arsye në botë, ca gjana nuk bëhen. Kjo është.